Mirëmbrëma, miq të personales, ja ku takojmë në një tjetër mbrëmje, ku do të kemi një të ftuar, i cili në fakt do të na flasë rreth fotografisë, por jo vetëm. Është një ndër ata fotograf më me eksperiencë të gjatë në Shqipëri, Felix Bilani. Mirëmbrëma Felix. Mirëmbrëma. Mirë se erdhe. Mirë se u gjej. E nisëm me këtë foto, emisionin, por sigurisht që pres nga ty të më thuash çfarë shohim në këtë foto dhe kur është krepur. Kjo është protesta e parë që bëri opozita. Unë nuk kam krah partiak, nuk më pëlqen të jemi mbaruar nga asgjë. Kjo është një foto e shkrepur në momentin që filloi të hidhet gaz. Dhe e vetme gjë që unë nuk e kam kuptuar dhe vazhdoj të mos e kuptoj akoma, është pse duhet përdorej dhe pse u përdor kjo sasi gazi. Po të marrësh dhe fotot nga vende të ndryshme të botës, që janë situata shumë herë më të nxehta se sa Shqipëri. Nuk mundet të përdoret kjo sasi gazi. Shkelen të gjithë konventat ndërkombëtare. Dhe kjo është tmerrsisht e dëmshme. Çfarë po ndodh me fotoreportazhin në Shqipëri, Felix? Nuk ekziston më. Nuk ekziston. Fatkeqësisht. Fotografia ka marrë, fotografia shqiptare ka marrë një dëmtim të tillë që ndoshta do të duan shumë punë dhe shumë vite për të ngritur prapë. Kjo fotografia u shkatrua bashkë me gazetarin. Duke qenë që fotoreportazhi është pjesë e gazetarisë, ajo pati një shkatrim total mbas vitit 2000. Sepse, për arsye ekonomike, apo për arsye që nuk dihet akoma, të jemi pak fare etik, këtu filloi një frym që marr këtë, sepse e paguaj me çerekun e pagës së një fotoreporteri profesionist. Dhe media është kjo që kemi sot. Qartë. Pra, dhimbja që unë kam për fotografinë shqiptare është sepse fotografia shqiptare është një nga shkollat më të forta të fotografisë në Europë, të në shumë vëndet tjera për të mostën në botë. Dhe studiohet dhe sot e kësaj dite nga shumë vëndet e Europës. Fotografia, shkolla e fotografisë shqiptare. Brezi im dhe brezi i kolegëve të mi është brezi i fundit i asaj shkolle. Po përpiqemi ta ruajmë deri diku, prapë kemi të vështirë, sepse sot është kthyer në trendi që po të kesh një aparat fotografik dhe të ngasësh Photoshopin, sot kthehesh në një fotograf gjigant në Shqipëri, ku në katundin më të afërt jashtë Shqipërisë, në Maqedoni apo në vendet e tjera, në Maltëzi, katuni më i afërt nuk të qasë njëri. Pra, këtu ka marrë një dëmtim jashtë masës të madh. Kjo është arsyeja që ti thua që unë në Shqipëri jam i papunë? Jo, unë në Shqipëri jam vërtet i papunë. Pse? Unë kam qenë staf i presidentit Nishani, pastaj unë ndruan... Po do flasim të për atë. Por, jam i papunë ndoshta nga që di shkrim dhe ledzim. Sepse kjo është një qikë problematiket në Shqipëri, po të di shkrim dhe ledzim dhe po të kundërshtosh atë që dikush e ka menduar që është javë për të bërë drejtimin e një diçkaje në pjesën mediatike apo në pjesën e fotografisë dhe mendojnë që ai ka gjithmonë të drejtë, kur normalisht mund të jetë një ignorant funksional që s'ja ka nocionin se çfarë do të thotë fotografi apo nuk ja ka nocionin çfarë do të thotë ndriçim, siç ndodh në pjesë në 99% të mediave vizive shqiptare apo televizive shqiptare që nuk kanë nocionin më minimal se si duhet ndriçohet. Qoftë një studio, qoftë një personazh apo qoftë një gjë tjetër. Kjo e lëm këtë gjë. Por i papun nuk janë vetëm unë, janë dhe disa kolegë të tjerë në shtetin shqiptar flitet. Po po. Flasim vetëm për shtetin shqiptar. Qartë. Sepse këtu ka dalë dhe trendi që quhesh fotograf i mirë nëse je dhe alpinist. Po bëre edhe ti Jane, pastaj bën edhe ne i dasëm ver. Domthonë kjo është paketa që se si funksionon. Vazhdim, këto janë foto akoma nga protesta, në rregull. Po, tasaj dite, që është një katra. Mirë, me qënë se jemi në për këto ujëra, këthejemi pak pas në kote kë 21 janari i famshëm dhe i të mershëm, ku ti ishe një ndër fotoreporterët e lënduar në atë ko. Si e kujton? Dole me tre qepje në kokë. Me tre qepje? Duke qenë bashkë me kolegë të tjerë, ne zakonisht në protestat që parashikojmë tjenë të mëdha, shkojmë gjysëm ore një orë apo një orë gjysë për para. Që shofim për pare, që shofim vëndin, shofim situatat si janë para filimit e këto. Për shtypja ime atë dit, ishte që një djalë të ri që rinte me mua në atë periudhë kohë, aspiron dhe më sakt për fotografin,
Në momentin që ne vëmë telet e mëdha dhe shohim turmën që po vjen nga sheshi Skënderbej drejt kryeministrisë. I pari, domthonë unë edhe një tjetër dyshuam që do ndodhë diçka sepse nuk ishte rradha një karrige një. Pra nuk ishin protestuesit e përhershëm të PS-s. Dhe aty mbas pak minutash që filloi u gjendëm në një situatë të këndshme. Një situatë që ishte e rëndë për mua dhe filloi rëndë. Filloi rëndë. Janë folur shumë mbi 21 janarin, janë thënë stërthën gjërat, por pyetja më e thjeshtë apo gjëja më e thjeshtë që u bë për 21 janarin është kur nuk e kam parë. Policin të hajtë dru. Për gati 3 orë ca. Këtë se kam parë kur, nuk më intereson krau politik, të thash edhe një herë. Unë hyke kategoria e personave që në kohën e Berishës kanë provu dhe Birucën dhe Shkopin e Gomës dhe në kohën e Rilindjes kanë provu dhe gjëra tjera. Gjë që unë nuk shqetësohem nga politika. Problemi është vërtetësi. Dhe po ndaloj ke kjo foto. Kjo është foto është krepur në atë kohë. Të janë fotot 21 janarit, po ndaloj të kjo. Foto janë më e thjeshtë. Sot thuhet që protestuesit dëmtuan diçka dhe nuk thuhet që në 21 janar dëmtuan diçka. Pra, Leonardo da Vinci thot, e vërteta çliron çdo njeri nga gjithçka. Nëse diçka është e vërtet, atëherë të gjithë janë të qetë dhe të lirë për të bërë diçka. Jam kundër dhunës, sigurisht. Por, jam dhe kundër skamjes. Aktualisht, vendi po shkon në një skamje ekstreme. Në këtë periudhë, ai ka Shkopin e policit në dorë. Domethënë, është diçka që nuk shkon. Nuk kam parë ndonjëherë atë lloj gjëje në 25 vjet në Shqipëri. Po në këtë, le të themi pas kësaj ngjarje dhe ndodhie, a ke reflektuar ndonjëherë mbas edhe për të hequr dorë, për ta lënë? Unë kam hequr dorë tashmë. Unë kam hequr dorë tashmë. Ke hequr dorë tashmë apo ka ndodhur pas kësaj ngjarje? Pak pas kësaj ngjarje, jo, për arsye të përplasjeve që mund të kem, jo me gjatë një proteste, por kam hequr dorë për arsyen më të thjeshtë. Fillimisht hoqja dorë nga gosip. Ti e di që unë jam marrë një periudhë, domethënë e fillova i pari gosipin dhe e lash i pari. Thjesht sepse nuk duroj dot mashtrimin e gosipit që ndodh me Shqipërinë. Pra, në qoftë se unë them që Jonida është në krahët e dikujt apo Jonida është në palestër apo në timon të makinës, gazetari shtonte edhe një 20 faqe tjera, domethënë, cilat ishin apo jo vërteta i di vetëm ai gazetar. Pra, u tërhoqa nga kjo gjë dhe tani u bë disa vite që jam tërhequr totalisht nga jeta mediatike shqiptare. Dhe nuk pranoj absolutisht asnjë lloj oferte apo çmimi të merrem më me palaçolliqet e mediave shqiptare. Nuk kam media, kur të ketë media ndoshta po. Po kërcënime, Felix, ka ndodhur që ke marrë për ndonjë foto? Vite përpara. Vite përpara. Çfarë periudhe? Vite ka qenë periudha kur kam qenë staf i gazetës Koha Jonë, vitet e para. I kam provu komisariatit me radhë, nuk është vetëm një shumë raste. Po. Shumë. Madje për humor, unë të them diçka të tillë që e tregonim si Barçalet ke Baruesti dikur, që ne nuk qanim hallë se na thonin hiq aparatin, po se kuptonin çfarë na thonin. Domthonë ishte dialekt i rënd. Nuk po bëj krahasime. Qartë. Dhe kanë qenë momente për shembull që të vinin pa pritur dhe ai shkop gome shtrieshe në tokë domo. Ose ka qenë momenti që kolegu tim i kanë thyë aparatin, ose edhe mu. E ka marrë i shërbimi sekreti asaj kohë, e ka plasë në tokë edhe kaq. Ska si lloj, domon... Pas ka ndodhur disa herë. Disa, por detyra e reporterit është nëse do që të rishrahat, mbaje, domon, bëjt shmos të publikohet, po u publiku i rahat. Atere zgjen ma zgjen. Deri aty është. Deri aty është. Risku. Do të qojmë një foto tashmë. Nga ardhja e Papa Franceskut në Tiranë, që ka qenë sigurisht një datë e shënuar, ja ku është edhe botimi këtu, ne shohim kopertinën, po ndërkohë kemi edhe në studio, ku është përzjedhur në kopertinë një foto e shkrepur nga ty, Felix, mes shumë e shumë fotografëve që mund të jenë brenda, por kopertina është e jotja. Kjo ka një histori të këndshme. Zakonisht fundjavat unë i kalojnë po Gradecë.
Në mënë, ne duhe shumë atë qytet. Dhe më merë në telefon Shpend Bengu, një njeri enciklopedi për mua. Dhe më thotë, dua foton tënde sepse ajo, në mënë, jo vetëm që u përzjodh, por më pëlqen edhe mua ta kem. Shpendi thash, dakord jam, po unë jam po gradis, nuk bëhet. Unë thash, sonte dhe duhet ta fusë në shtyp albumin pa tjetër. Atëherë i thash, do bëj një zgjidhje tjetër, ik në shpinë time, i thash vajzës, kopjo çfarë ke, e ke folderin papa, që unë s'jap kurrë sasin e plot fotove. Nuk ka ndodhur ndonjëherë në historinë time që unë t'jap gjithë fotot, kur s'jam vetë. Dhe i thash, jepja Shpendit edhe kaq. Dhe Shpendi ka bërë pastaj... E pas ke bërë kësa album në distancë, po gradece. Mirë shumë, do të shohim në këto momente një tjetër foto, të kapim pak edhe gjithë aspektet e... Kjo është e dhimbshme. E tua, sigurisht që është e dhimbshme. Çfarë po ndodh momentalisht me objekte të tilla trashëgimisë kulturore? Nuk e di, unë kam shpesh që edhe në Facebookun tim shkruaj shpesh mbi trashëgimin kulturore. Facebookun tim unë po e përdor si media online, pavarësisht gjuhës që unë përdor aty. Trashëgimia kulturore shqiptare është në gramat e fundit vetat. Të paktën një gjë ta them me bindje absolute dhe do ishe i kënaqur nëse dikush do ma kundërshtonte, qoftë profesor, apo qoftë arkeolog, apo qoftë çfarëdo, trashëgimia kulturore shqiptare është në gramat e fundit. Po jep shpirt. Sepse, kjo është kisha e Shën Elias në Voskopoj, unë nuk kam parë një ferë të tillë me trashëgimin kulturore shqiptare. E këto janë kisha që Bizantine, ku edhe në kohën e Enver Hoxhës nuk janë dëmtuar. Për kundrazi restaurohëshin, ka qenë ekipi i Institutit Monumenteve që i restauronte. Ndërkohë sot po shkatërohen çdo ditë, jo që janë në harres. Po shkatërohen. Nuk e di interesat kujt janë, nuk marë përsipër të them. Janë interesat e këti lobby apo ati lobby, por një gjë ta them me bindje. Po e shkatërojnë vetë shqiptarët. Nuk e di si, po të shofë shtu janë dhe kapitelet, dhe lidhset e kapiteleve janë të prera. Kjo është ikon, afresk moral. Në mëndë dhe është në këtë gjëndje që është shefësot. Po të shofë është manastiri në Shën Gjergjit në Vithkuj, që është akoma më keqë. Kur shef emra njerëzit të gëndërë, kam dhe atje. Të shofë është emrat njerëzve të shkrepura mbi afreske. Dhe ajo qërë më vretë më shumë është që këta palaco, dalin sot dhe thonë turizmi shqiptar. Ku turizmi shqiptar me këtë gjëndje që është trashëgimia kulturore shqiptare? Gjirokastra doli nga UNESCO, ishë qyteti muze. Po pregatitet UNESCO të rriqet dhe nga Berati. Atere, nuk është më fajnë një individi, është fajnë një kombi. Një kombi fitil nuk mund gjesh do të. Të mos duash preardhjen të ndë. Me këto ritme, në bas 5 vjetësht, t'jeshe sigur, apo 10 vjetësht, t'jeshe sigur që nuk do kesh më një copë letër të regosh që jeshe shqiptar. Është katastrofë. Mirë. Flasim pak edhe për riskun. Okej, folëm për riskun e protestave. Më herët, diskutuam edhe për këto që sigurisht që është për të ardhur keq, por flasim pak edhe për rrezikun, për riskun e tënd në këtë rast, sepse flasim për eksperiencat e tua, nuk e marrim përgjithësi të fotove në natyrë, që është një tjetër aspekt. Ajo është më tepër një kënaqësi pune. Edhe risku. Edhe risku, për shembull do të tregoj një ngjarje të shkurtër, shumë të thjeshtë. Kam qenë duke fotografuar në Finiq, vjet në verë, kur ndjej një kafshim, sepse nuk e pash, dhe ndjej një kafshim të gjerbrit. Fobia ime, po. Atë ditë unë kisha me vetë edhe ti me shoqe, që ajo i ka fobie, po t'i shohi në ekran ftohet, jo më t'i shofi lajt. Si unë. Dhe i them vetëm qetë, nuk ndodhi gjë, qetë ma frotë çantën, pas të i këputu. Për momentin ma frotë çantën. Sepse duhet meri antiviper, do më, kam gjithmonë lëvizet me medikamentet. I paske, medikamentet përkatë. Sigurisht. Paske që një përgatitur për kafshimin e gjerbrit. Sigurisht, sepse natyra është e egrë, nuk dihet me qa mund përbalesh. Sigurisht. Do më, mirë është meren gjitha masat. Me këtë rastin që të regove, nuk duham të di rast tjetër rreziku në natyrë. Mi afton mos edhe është parfum dhe janë regullë. Dhe të shkelësh aty ku ka gjurmë, mos dalësh jashtë tegut. Po shkeli aty ku ka necur dhe tjerët, që ka gjurmë shkelje,
nuk ndodh asgjë. Më i mbrojtur, shumë mirë. Por do të çojmë një foto tashmë, një shkrepje tjetër jote e mrekullueshme të një shpendi shumë të rrallë në lagunën e Karavastas. Jo, kjo është. Kjo është? Jo. Këto janë flamingot. Këto janë flamingot. Këto janë flamingot. Ishin disa në fakt foto shpendësh, shumë të bukura. Këto janë tufat e flamingove në Karavasta, kanë qenë gjithmonë atje. Nuk është se u zbuluan sot. Para 4 vjetësh, 5 vjetësh, kur nxorëm fotot e para, u mësua që kishte edhe flamingo. Dhe tani do të thënë para 4-5 vitesh është zbuluar që ka, pas çka se kanë qenë atje. Është pelikani kaçorel që rritet vetëm në Shqipëri. Pikërisht kjo ishte foto që unë thash për shpendin e rrallë, për pelikanin kaçorel. Kjo rritet vetëm në Shqipëri. Ky jeton vetëm në Shqipëri. Dhe fatkeqësisht nuk e dia do jetë më ajo lagun, sepse gojët e liga thonë që mund të ndërtohet. Mund të bëhet një resort. Pse kisha dëgjuar këtë? Kjo është një lagunë unike e llojit të vet në botë. Dhe mbrohet me marrveshjen Ramsar, është një nga marrveshjet më të forta për sa i përket zonave të lagunës dhe natyrës të egër në botë. Po ndodhin fenomene të çuditshme, për më tepër që vetë pjesa e njerëzve që janë aty, imagjino në 97-ën këtu nuk është prerë një pemë. Dhe filloi, kanë bërë një pedonale druri, kanë gërmuar, kanë filluar kanale, rilindasit e famshëm të bashkisë atje. Por, do të bësh diçka të mirë në natyrë, bëje, por natyra e egër nuk pranon preke. Lëre si që është. Dhe pjesa tjetër që është akoma më e rëndë, është që shumë fotografin nga vëndet fqinje dhe nga diasporist dhe futen në terenet të tila për të fotografuar. Por terenet të tila, ku janë specie të tila, dhe kjo lagun nuk ka vetëm këto, ka dhe shumë të tjera, ka dhe një lloj orkidi atë egër që rritet vetëm në këtë vënd në gjithë botën. Nuk futen i jashtë kriterëve, sepse janë njerës që meren me profesionet të tjera dhe kanë bler nga një aparat me ndojnë se bëjnë edhe këtë gjë. Kjo është një koloni pelikanës që ruhet në masa nga më ekstremet. Dhe nuk mundesh do të futesh në këtë lloj zona si që futen ata. Pra, ka arë një moment që brënda kësaj lagune duhet vjen disa barriera. Kontrollë barriera. Duhet vjen si që ka gjithë bota, që duhet jesh me një karrierë të caktuar të fotografisë, apo të kameras, apo të filmit, për të futur në këtë zona. A ka një lloj sjellje specifike për të fotografuar shpendët? Sigurisht, sigurisht. Nuk duhet lëvizë shpejt, nuk duhet bëzhurm, nuk duhet lëvizësh s'më pëlqeu kë vendi dal kë vendi atje. Domthonë nuk ka sepse kafshët shpendët e egër dhe kafshët e egra bezdisë. Nëse kafsha sulmon këy bezdisë dhe ikën. Pra, po të shofësh edhe fotograf të huaj në botë, janë marrin ato veshjet e veta, marrin ato çadrat e vogla dhe rrin i qelloj që i del e bën, si qelloj pret. Pret. Kjo është puna e një fotoreporterit natyrës. Kurse sot po shkelen në gjithë rregullat, është e frikshme. Është e frikshme. Ja pse duhet kjo eksperienca dhe të lejoa njerëz pikërisht që kanë eksperiencën e duhur për të patur mundësinë edhe për të fotografuar. Thjesht duhet lexoj. Thjesht duhet lexoj. Nëse lexon nuk dëmton as natyrën. Do të ndalemi pak tashmë edhe tek fotot me kafshët e mbyllëm, kalem tek nudo. Po i cekim pak të gjitha me radhë, ja një foto shumë e bukur, shumë sensuale, shumë artistike. Ti Felix i ketë parapëlqyera dhe fotot nudo. Ajo që dua pikë së pari të theksojmë pak edhe për publikun është se si mund ta dallojmë. Një foto nudo të bërë mirë dhe një foto nudo të bërë jo mirë, le ta themi kështu. Nudon, qoftë në praktikën botërore apo në teorinë botërore, nudon e ndan vetëm një fije drite nga pornografia. Pikërisht. Mund të kesh nudo, si kjo, të thjesht. Edhe kjo më pëlqeu. Dua ta tregoj Rita Petros, libri ku kopertinën. Dhe më thej që është foto e bërë pa Photoshop. Unë nuk përdor Photoshop. Foto shumë e bukur. Ato efekte, ato çarje dhe efekte që janë aty janë bërë që në vitet 1900, nuk është janë sotme. Nuk është... Po thonim që e ndan një fije peri. Ndan një fije drite dhe çfarë ndodh? Kjo është nudo. Mirë po, shof në për lokale,
nëpër pabe apo kudo qoftë momentet femrave që edhe pse si janë nude janë porno. Pavarësisht janë veshura. Pra ky është dallimi. Në qoftë se unë e vesh me dritë, në një ambient publik duhet të dish të vishesh që mos dalësh porno. Dhe problemi tjetër që është i madh është që sot kanë filluar të gjitha të merren bëjnë edhe nudo. Mirë, po problemi është unë nuk mund të deklaroj sepse unë nuk mund të deklaroj që nudot që bëj janë wow apo janë mirë. Pse? Kur nuk ka fund. Nudoja nuk ka kur fund. Siç është femra, që është botë komplekse. Dhe unë do isha shumë idiot thoya që e njoh femrën. Kushdo që mund të thotë këtë mbetet pjesë e ignorancës. Siç është femra e panjohur për njerëzimin, ashtu është dhe nudoja. Është e panjohur. Gjithmonë eksperimenton. Pam dhe disa foto. Pam lule, erotik, gjithmonë. Pam dhe disa foto ndërkohë para se të dilte kjo foto. Nga ana tjetër, një tjetër aspekt, një tjetër vend ku ke punuar ka qenë edhe presidenca. Po. Si ndryshon rutina e të gjithë aspekteve që ne kapëm të bërit fotografi me të fotografuarit e një aktiviteti të presidencës apo të politikës? Ajo është fotografi protokollare ku duhet kesh një urim mbi atë fotografi. Nuk është fotografi që mund ta bëj çdo kush. Pavarësisht se në Shqipëri e bën çdo kush, e lëm këtë pjesë. Si gjithçka. Si gjithmonë. Por fotografia protokollare është një fotografi, sidomos e presidentit të Republikës. Është një fotografi që fotografi ka një përgjegjësi absolute, sepse duhet shofi dhe detajin më të imët të presidentit, pavarësisht kush është president. Sepse prezantohet, sidomos sot që rrjetet sociale apo mediat online janë zhvilluar jashtë mase shumë, prezentohet numri një i shtetit, i një vendi. Pra, presidenti përfaqëson Shqipërinë. Dhe fotografi që bën këtë gjë, duhet të jetë i përgjegjshëm në atë çfarë bën. Dhe sot ky fenomen nuk ndodh dhe nuk ekziston më. Dhe jo vetëm në protokollin e numrit një të shtetit, por edhe në protokollin e numrit 2 apo 3 të shtetit. Sepse teoria është militantizmi, teoria është çdo kush mund ta bëj fotografin, pa pasur parasysh se si del ajo fotografi. Fotografia ka disa norma, si e protokollit flas, ka disa norma që nuk mund t'i shkelësh dot. Madje John Milley ka një histori të bukur kur bëri fotografinë e presidentit amerikan, të cilit unë nuk ja kujtoj tash kush ka qenë president atëherë, e detyroi të kërcente pupthi nga toka. Për të provuar ndjesin, sepse nuk po jep të fotografi, për të shkëputur nga toka dhe njeri u dihet që kur kërcen pak nga toka, merë një pamje më të këndshme në fytyr, pra kriot një loj lëvizje e tilë. Ndërsa sot, askush nuk merë për sipër të bëj një regullim apo një gjëtë të tilë, qoftë dhe duke i thënë të ndroj kravatën. Sepse nuk shkon me pamje. Lëre më të sot hidhu nga toka kërce. Pra, servilizmi dhe militantizmi ka shkel dhe protokollet. Ti, Felix, ke qenë në kohën, në presidencë, në kohën e... Presidentin Nishani. Bujar Nishani, madje ishin disa foto tuat edhe këtu, me sa hodha një sy, të ky libër, ishin të gjithë, të gjitha fotot, në pjesët e fundit, me gjatë kohës presidentit Bujar Nishani, janë këtu, janë. Se po i hidhja një sy që parë, edhe mendova që ta tregojmë. E shumë të tjera, kishte shumë. Të bëj një pyetje se duke hyrë në për këto aspektet një pas një tek fotografit, fotoreportajet e ndryshme, cila është pika jote e dobët? Kë apo çfarë ke më shumë qeftë fotografosh? Femrën dhe natyrën. Ska më mirë, ska më bukur. Të dyja janë të ngjashme me njëra tjetrën, janë motra. Të dyja të pafundme në eksplorim dhe në njohje. Të dyja janë të pafundme në eksplorim dhe në njohje, të dyja të japin kënaqësi, të dyja të japin adrenalin, dhe të dyja të japin rrebesh, në çështje i prek pak. Qofse pret pem shumë,
gjithmonë erozioni fillon shkatron. Provosh ke lini një femre këpucën, jo këmbën, se këmbën shumë, këpucën, dhe pastaj do përballesh, ndoshta jo në atë moment, por nuk dihet se ku. Do të të kthehet, asa foto e bukur kjo. Kjo është peshkatare. Shumë peshkatare, bukur. Dhe kjo ndodhet në lagunën e Darzezës. Ky është momenti i mbledhjes rrjetave, apo jo? Po. Po kjo është turizmi që promovohet sot. Ku është krejë për kjo foto? Diku në periferi. Është një skamje ekstreme. Një skamje ekstreme. Dhe mua këtu më tërhoqi vetëm pamja që e ideal, a i fëmijë bën. Mirë, përpos fotografisë Felix, a ke pasionet tjera? Kam, si çdo njeri kam pasionet e mija. Cilat janë? Janë gjëra të vogla, syzet, orët. Po pse i ke pasion syzet dhe orët? E di që ka një histori dhe me orën që po mban edhe me syzet, apo jo? Ke edhe një palë syze tjera, më duket. Syze kam shumë, nuk kam vetëm një, syze kam shumë. Edhe orë. Por më pëlqen sepse duat mbaj gjën, do më pëlqen gjërat e veçanta. Qofse e shef edhe në fotografi, nuk janë fotografi normale. Janë fotografi që gjithmonë ka një detaj që shpesh nuk e vëmë re. Cili është detaji që nuk vëmë re në këtë foto? Varka e përmbysur? Ja. Jo. Si aqëllova. Jo, ishte thjesht ajo çarl, një mik dhe kolegi im i thambi vijën e horizontit. Ishte pikërisht vija e horizontit. Që në raste ekstreme del drejt. Në raste shumë ekstreme. Sepse në momentin që gjithmonë do dali drejt, do të thotë që toka është e sheshtë. E saktë kjo. Dhe këtu po ta shofësh prap ka një harkim. Nuk është gjithmonë. Po. Gjithmonë ka një element. Shumë mirë, po të shojmë foto, u hutova, unë foto pas foto, kështu që digjo. Ka në momenti i tre fotove, ne kemi parë gjithë personalis foto sot, por tashmë do të shojmë tre foto që ti ke zjedhur që kanë një loj kuptime për ty, Felix. Ja, kjo është fëminia ime, është një foto, këtu kam qenë... Sa vjeç ke qenë? 6 vjeç. Foto Korenti, thoshin atere, kjesë foto Skënderbeu. Pse foto Korenti? Po, ka qenë një gjë e madhe këshu, ka qenë një nofët e parë me këtë në pantaloni, foto Lugati, dhe bënde një buf, një dritë madhe. Si kisha dëgjuar ndë njerë këto. Dhe i quesh një foto Korenti, në atë kohë, do mëndë se bënde buf, bënde me dritë. Dhe kam këtë, 2 vjetë më pas, pastaj në shpite e pionjerit asaj kohë, sepse kurios, 2 vjetë më pas në shpite e pionjerit asaj kohë, fillova kurset e fotografisë. Nuk kam që fëmi me aparat në dorë. Nuk është se kam sot. Shumë herët. Shohim foton e dytë. Këtu jam e Norman Winston. Viti 93, 94, mos gaboj. Unë sa pata filluar në Agjencinë Telegrafike Shqiptare. Dhe nga drejtoria sa i kohë, mu dha detyra që të shëqëroja Pitkinin, Norman Winston. Dhe kam shëqëruar në disa vënde. Është një kujtim që më kalon kujtime jashtë mase. Sigurisht. Të forta dhe sepse nuk rrinte në një vend, gjithmonë kishte atë momentet e lëvizjes, humorit, ngacmimit dhe në një moment që nuk e kisha të varur aparatin në qafë, e kisha në dorë, erdhi, mori ta shofja, e mori dhe vraponte. Mori aparatin? Po, dhe vraponte. Një kolegi imi më duket se ka një foto të tillë. E ka atë foto dhe ne që qeshnim. Është një foto që është një nga njerëzit që kam pasur kënaqësinë ta ndjek pas. Sigurisht. Si mund të jetë ndryshe? Ja dhe foto e tretë. Tu jam në Valbon. Çfarë është ky? Është më sa shohësh një incident. Ur, kam kaluar, kam qenë duke parë momentin sepse krahun e djathtë të fotos është një vend shumë i bukur, është shkëmbin dhe ujë dhe se kam parë fare atë aty. Mirë pas ke shpëtuar. Për momentin, me pak gricje e këto gjëra, por ishte mirë, shpëtova mirë këtu. Kush ta ka shkruar për këtë foton? Këtu ka qenë. Këtu ka qenë. Mirë ty që të ka ndodhur, po brava të ka qenë një grup turistësh çek. Çek që në momentin që unë, këtu ka qenë momentin që po ngrihesha, unë ata shkrepën foto, se unë edhe bëra një op bërtita, dhe ata njëri me celular dhe duke qeshur.
E kur unë ngrita që po më shifnin duke qeshur, i them atij, po të paktën e bëre që e bëre, po ma jep. Po. Shumë e bukur. Mirë, për të qëndruar akoma tek fotografia, pasi e nisëm dhe do e mbyllim me fotografitë, do të bëjmë atë lojën e famshme me emrat në Google, ku do të kemi disa fotografi të fotografëve. Shqiptar, besoj që janë shqiptar, se unë nuk e kam parë emrat. Dhe ti do t'i vlerësosh me një notë. Kaluse, jo kaluse. Ti e di ti ke qenë vetë pjesë e kësaj lojës. Kur kemi patur fotograf në studio. Tashmë, po thoje që parë që pas asaj fotos, ku ishe i vogël me atë, si quaj ajo foto e dikurshme? Fotokorrenti. Me njerë pas 2 vitesh, ti ke qënë tek ishpja pionjerve me aparat në dorë, kështu që eksperiencën e ke mjaftueshëm dhe të takon që ti vlerësosh. E nisim me Blerta Kambon dhe do shohim foton e përzgjedhur nga Blerta Kambo. Për ta komentuar dhe vlerësuar. Kjo është foto aksidentale. Nuk është foto e kërkuar. E para, e dyta, ka Photoshop. Ka Photoshop. Photoshop. Ndoshta ka tentuar mjergullën, por jo në vëndin e duhur, ose në momentin e duhur më sakt. Sepse pse them ka Photoshop, sepse në lartësin e shpendit që është lartë, është dhe lartësia e gradacelës në kraun e djathë. Dhe ka sfumatur, gradacela ka më shumë sfumatur se sa shpendi. Pra, ka diçka që këtu kërcet. E kompozuar i jo sakt. Nuk mund t'hy këtë trendi i sotëm që është hapur moda në Shqipëri, që duhet t'je shumë i çmendur që duket sikur po bën art. Unë duke qenë që jam natyrë tmerrësisht i drejt për drejt, jo nuk kalon. Okej, not jo kaluse për këtë foto. Shohim një foto nga Armand Sallabanda. Plagjatur. Kryqin e kam... Është një kryq, po? Po, kryqin nuk është era e parë që është bërë një kryq i tillë. Ajo foto që tregove. Kjo. Po. Ajo është bërë para 20 vjetësh. Po, në fakt. Është bërë para 20 vjetësh. Ja, e sillim edhe një herë. Është i dyti rast që hapen probleme të tilla edhe kur u botua një në një kopertin reviste, ishtë marë. Bile gazetarja ka qena që vëmëndshme sa mbajti mund dhe shpjegimin tim. Kishë mbajtur mund mirë dhe shpjegimin tim. Dhe ajë numri dytë nuk arriti dalë më, sepse plagjatura shkon deri në një vënd, po jo më për te. Dhe vëmë, tu ka një përpjekje që këtë unë e kam bërë dhe në Berat, ka qenë pjesë e ekspozitës time të parë në Nudo, ku ka qenë një modele e veshur me një tyllë të kuq komplet e shtrirë në një kaldrëm, dhe kaldrëmi mbrapa ka pas vijën e jetës, ka pas një vijës të gjatë, dhe ishte forma e kryqit, teoria e femrës kryqëzuar. Kam 20 vjetë që e bëjë këtë gjë, plagjatura është merë. Nuk kalon. Kur shof plagjaturës, shkruaj për ditë për plagjaturën, nuk kluta. Qartë. Njërë... Një foto nga Bevis Fusha, i erdhi radha edhe Bevisit tashmë. Bevisi ka një gjë, Bevisi është kërkus. Bevis Fusha është kërkus. Dhe kjo nuk është foto e rastësishme. Kjo është foto e kërkuar. Sepse shumë fotograf mund të shkojnë Maja Malash ose në lartësit më dha, dhe mund të shofin fenomenet tila, por nuk e kërkojnë atë gjë. Një foto e kërkuar do me thënë që shkon disa herë, apo pret që tjetë, apo... E shef dhe pret, me ndonë gjatë për qërë të bësh. Sepse po të shohësh, këtu e gjithë fokusi dhe gama dhe drita është e një trajqme. Pra nuk ka gabime ku mund të kërcasi. E kuptoj. Pamvarsisht hapsirës që duhet kishtë e lënë më lartë, pamvarsisht kësaj, për të përftuar një kompozim më të mirë, se e ka trëmbur pjesa, e ka trëmbur kompozimi, e ka trëmbur dhe po të shohësh, ka dhe një vinjet në kraun e djathë të fotos, është pak i trëmbur, por nuk është shqetësuese, nuk vjet e mban. Është një foto që mban. Dhe për mua, si fotograf, kjo është 10. Sepse është foto shumë e kërkuar. Kaloj një foto me notën 10, deri më tani. Të shojmë si dojnë. Nuk jam aqë egoist. Urrej plagjatimin. E di. Dhe ignorancë. Rezart Gurasi. Tentative mirë. Tentative mirë, mbetet tentativë,
sepse ka përdorur strukturë në Photoshop, ka i ka dhënë ekstrem, jo ka, i ka dhënë ekstrem, i ka dhënë ekstrem strukturë, qielli nuk është kur turkes, është blu, ka kërkuar t'japi shkëputjen e objektit parë, si duket është trëmbur kur e ka fotografuar, nuk i ka dalë siç duhet, struktura ka arritur të dëmtoj, është një plugin si Photoshopit, Viveza quhet, e ka dhe Nik Software, që i erritë strukturën e fotografisë në ekstrem. Mirë po, strukturën përpiqu të arrisësh në momentin që e fotografon. Është më mirë të kursesh pak dhe të marrësh lëndën që e bën atë punë, se sa të dëmtosh foton në këtë gjë, sepse është gjuna, ka dëmtuar, është një gjetje e mirë, një rastësi e mirë me ato xhakët, por gjë që dyshoj t'jen edhe o xhakët, mos t'ken Photoshop, të vendosur ato shtëllumet aq të mëdha. Pjesa tymit. Nuk e di ku është bërë kjo foto, por për mua kalon për kurajon dhe tentativën. Duhet ka një tentativë shumë të mirë. Nëse është duke ndjekur këtë emision, mjafton t'i hiqi pak strukturë, t'i uli dhe pak kontrastin, më njëherë do i vi fotografia më mirë. Dhe po ta kthej bardezi është akoma më mirë. Bardezia është akademi, bardezia është fe, siç është krishtrimi. Unë deri më sot nuk kam bërë bardezi. Vërtet? Po. Unë fotografoj bardezi. Kam bardezi pa fund, por nuk mund të them që janë bardezi. Bardezia është akademi. Me telefon. Është akademi. E di, në fakt. Armando Babani. Kolegi imi. Do shohim dhe një fondot Armandos. Po. Atere, Mandi, kjo foto është reale? Reale. Mandi ynke natyrat si puna ime që nuk përdor Photoshop. Jemi kolegë të vjetër, Mandi është një nga fotoreporterët gazetaresk të mirë që kemi ne. Jemi një brez. Dhe kjo është një super foto e Mandit. Nga është kapur kjo foto? Nga është krepur? Nga toka. Është edhe unë kam këtë që ka Mandi me hënën, unë e kam me diellin. Luajnë fotografët të tillë. Por fotografimi i hënës nuk është gjë e thjeshtë. Nuk është gjë e thjeshtë. Shumë kam dështuar me të. Kjo është një foto e shkrepur reale dhe them që duhet të jetë diku ke 600 mm objektivi ose 1200. Do të thonë për të bërë këtë gjë, po ka qenë dhe në momentin e duhur. Sepse nuk mund të fotografosh në qytet hënën. Duhet të jesh jashtë në errësirë për të arritur. Do të thonë kjo është foto, është super foto. Pra kjo vlerësohet me 10. Sigurisht. Mandi e mori 10-ën. Shumë e bukur, është vërtet. Na kanë mbetur edhe dy emra të tjerë. Hektor Pustina, shohim një foto të Torit. Po pra brezi, jemi një brez i fotografisë. Një foto e Skënderbeut. Në pamje të duket normale. Po vetëm në pamje. Vetëm në pamje, sepse po të shohësh, kjo është fotografuar natën në borë. Nëse nuk do ma kështë thënë ti, nuk do... Dhe nuk është aqë thjeshtë. Nuk është aqë thjeshtë, është në borë. është në borë, po është në borë, pasi duket nga pjesa e fundit e fotos. Dhe nuk është gjë thjeshtë fotografosh për të ruajtur komplet pjesën e grafikës, drithijet dhe çdo detaj të dalë. Nuk është kollajt fotografosh në borë, qoftë ditën, qoftë natën. Sigurisht. Është e kërkuar dhe e kuadruar mirë, dhe e kompozuar mirë. Se kësha parë këtë foto të Torit? I ka të gjitha elementet. Kaloj dhe Torit. Kemi mësu nga njëri tjetëri, Mandi, Tori, unë. Gjithmonë mësonim nga njëri tjetëri, dikush një gjë, dikush një gjë. Që erdhëm në fotografinë që sot. Në vërtet. Ne vazhdojmë akoma, debatojmë për një foto, është e mirë apo jo. Si që dhe duhet ndodhë. Roland Tasho është i fundit, shojmë edhe një foto të Rolandit dhe komendojmë sërisht me Skënderbeun. Kam përshtypje kjo është një regullim për ndo një koncert, diçka se shoha të partitura dhe disa vegla muzikora, apo jo? Edhe disa drita. Në gjithë mund të shofë këtu, për vëdëm fotografi nuk shofë. Dhe këti personi si kom pa në njerë fotografi, duke. Pa më vërshisë të rinë njemi, por nuk i kam parë në njerë fotografi, dhe jo vetëm unë. Edhe kolegët mitë që përmëndëm. Nuk është... Nuk e di që do të thotë...
ka një kaos. Ka Photoshop jashtë mase, ka kaos. Ka një prekje jo të mirë, ka një prerje jo të mirë. Nuk ka një gjë që nuk shkon me këtë foto. Një gjë. Ka shumë gjëra që nuk shkojnë me këtë foto. Landi ka të mirë një foto të vjetër. Foto Bardhazi? Po. Landi ka të mirë një foto për shembull të vjetër që është patkoj i Kalit që shef aty, ajo këmba e kthyer, mbrapa ka formën e patkojt dhe një protestë në sfond që ka një foto të mirë, le të themi. Po jo këtë, kjo nuk është hyn, nuk hyn ke foto, s'ka lidhje fare dot. Kjo as foto dokumentimi nuk mund të jetë. Se s'tregon gjë, nuk ka një gjë që tregon një element. Nuk është e kërkuar, nuk është I bie që ta mbyllim me një foto jo kaluse, por kjo rastisi e fundit, dora ime këtë kapi. Kështu që. Felix, është gjithmonë kënaqësi të bisedosh. Faleminderit, kënaqësi. Me ty për gjithë eksperiencën që sjell në profesionin tënd, që sigurisht kush po mirë se ty mund ta sjellë. Kështu që të falenderoj që ishe në Faleminderit juve. Personale dhe për çdo gjë profesionale, por edhe humane që solle dhe ndave nga eksperiencat e tua. Faleminderit. Shpresoj të të kem sërish. Jam i kënaqur ti, jam i kënaqur. Dhe jetë kënaqësi. E mbyllim tu, e lëm Felixin të lirë tashmë të shkojmë, por juve do ju mbaj edhe pak në ekranin e Tës me Personale, pasi kemi një vajzë, do të vinë këto momente, që bën kukulla me dorë, kështu që na ndiqni.